Sava. E pirë. Nesër. Nesër jam i dyti unë. Hajde çik të Nesër mas dite. Hajde gjysmë di. Me gjyshin. Hajde çik të gjysmë di. Hajde do vish. E kam e televizori. Nesër mas dite. Shkoj mas e nojnë. Kur ka stërvitje. Salla, si e salla, e? Salla. Ha, e, gja e kam ashtu? Filmu? Si shef tu. Hajde çik të gjysmë di. Hajde çik të gjysmë di. Me gjithë që është. Hajde ke që. Qenë e mutit. Hajde çik të gjysmë di. Salla, po, salla. Hajde, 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 hajde. Ta! Hajde, hajde, hajde. O gjyshi, ku shko dhije ti shko? Ja, A dje, qysh tani, ja, ja, ja. Si si o ba? Pa, pa, pa. Shiko Mari, unë e marrë vesh i fundi, se kisha më janë këtu. Po gjyshi ja, gjyshi ka bërë fustani, ka bërë ça ka bërë. Tashi, këto janë kollitjet. Ja, mirë, mirë, pa. Jo, jo, jo.